Edhe pse ka pak ditë që ka filluar, duket se të gjithë po flasin për Big Brother VIP Albania 3. Kurioziteti për të njohur personazhet, por edhe situatat e krijuara, ka qenë në qendër të vëmendjes të mbar opinionit publik. Pak orë para prime ka dalë një informacion i rëndësishëm se çfarë pritet të ndodhë gjatë prime-it sot. Burime nga Top Channel bën me dije se fillimisht Ledioni do të pyes banorët si janë ndjerë këto ditë para dhe çfarë emocionesh kanë përjetuar. Më pas prime do të vazhdojë me debatet të cilat kanë filluar që natën e parë, duke filluar nga sherri i Eglës me Julin e deri tek ajimi i zjarrit mes Ledionës dhe Rozës. Vajzat kanë pasur një debat të ashpër që ka filluar me sharje ofendime deri në një incident të vogël fizik. Zgjedhja e liderit të shtëpisë është një tjetër moment që do të diskutohet, edhe pse pikërisht banorët zgjodhën Drinin. Shpërndarja e biletave Lori Cafe dhe debati mes Rikës dhe Merit do të jetë një tjetër moment që do të diskutohet. Gjashtë hyrje të reja do të bëjnë lëmë shtëpinë e Big Brother VIP Prime-in e sotëm, por nuk do të mungojnë as ngacmimet, lirtimet dhe momentet fani për të diskutuar. Këto është shumë surprizat të tjera, mbetet i zbulojnë prime-in e sotëm.